Ne mund kemi plot arsye. Dhe mund gjejmë edhe më shumë justifikime se sa arsye për të thënë se ai konflikt skandalos në atë mexhelis që është prekja e përjafshme e nivelit më të ulët. Tjetës publike, të sjelljes dhe të komunikimit publik nuk është faji ynë. Por ne nuk jemi si të qoftë të pafajshëm. Përkundrazi, dhe faji ynë nuk është se jemi burimi i atij konflikti. Dihet botërisht që burimi është tjetër kush. I njëjti që doli nga thellat e historisë së trisht të shqiptarit kundër shqiptarit, qysh se mori jetë parlamenti dhe nisi jeta pluraliste në Shqipëri. I njëjti që mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqipërinë për mes duar të mbrapshta shqiptare, sa pa jo vetë shpalë shtetë në vitin 1912, dhe që tani më e ka katëndisur Partinë Demokratike në një qistern të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më as një pun, as dreqit vetë. I njëjti që ndotë për ditë ajrin e jetës politike dhe publike, duke çoroditur këdo që e thith akoma atë ajër me pasionin e dasisë vjetër, ndërkohë që shkaqjet e asaj dasie kanë vdekur me kohë e me vakt.